Jeta me 42 vjeçare Neglantina Mura nga Mati, martuar në Elbasan, nuk është treguar as pak bujare. Për një viti, gruaja është divorcuar nga bashkëshorti, me të cilin ka dy vajza binjake të moshës 12 vjeçare. Ta merrte këtë vendim nuk ishte as pak e lehtë për të, por dhuna e vazhdueshme në prezencë edhe të vajzave bëri të hiqte hapin e para. Kjo nën me dy vajza të mitura rrezikon që nga sot të dalë në rrugë të madhe, pasi ka 4 muaj që nuk paguan dot qiranë banesës. Ajo vuan nga sëmundja e lupusit, që ja vështirëson jetën dhe e bën të jetë pa aftë për punë. Me shumë probleme të tjera, si rrjedhoje konflikteve me bashkëshortin, Eglantina kërkon sot ndihmë nga shteti, pasi rrezikon që të flej poshtë urave. Me lot në sy, ajo tregon se ka tentuar që t'i jap fund disa herë jetës, por meraku për vajzat që do të mbeteshin pa të, e ka bërë që të heqë dorë. Gjithmonë, edhe në sy të dhëndrave dhe sy të motrave më ka pas sjell. Po prave si se dëroja, se thosht të hajtë se më zban fat tjetër, ndryshoj, do ndryshoj sa është i rik në anë. Po prap, njeriu nuk ndryshoj ka kur asnjëherë. Edhe në sy të fëmijëve më ka godit. Me për hir të fëmijëve kam ndëru se çdo gjë, dyshare, difendime, gjithaj kam ndëru, vetëm thosha mos ndahem edhe mos shkoj ke prindrit e mi. Në rrugë jam su, kam flet. Nuk ka puna zonës e para. Un kam 3-4 herë që kam dal duke flet për rrugën. Edhe disa kam gjetë shtëpi, kam fut prap kokën, kam pagu drita ujë shtetit, ja kam pagu gjithmonë. Prap për jashtë kam kokën, nuk e kam kokën se kam rënë. Rrugëve. Rrugëve, ku do iki? Ku di them? Se s'kemi lek me pagu qiranë, as dritën, as ujti. Eglantina tregon se bashkëshorti nuk i jep rregullisht lekët për pensionin e vajzave dhe vazhdimisht i duhet që të marrë borxhe në mënyrë që të sigurojë ushqim për fëmijët e saj. Kjo nën sot shtrin dorë për ndihmë, ndërsa lutet për dy vajzat e saj. Shumë njerëz më kanë thënë punu, po unë nuk jam e aftë për punë. Unë vuj nga një sëmundje lupësi dhe me kujtesën, edhe me ka. Nuk del ajo. U vetë me ilaçet e mia nuk më del, se në ilaçet i mor me porosi. Ja ta du kërkojnë, më kërkojnë shumë. Po unë ku e kuptojnë vetë ata që s'kam. Ku t'ke mami do t'u ablej, i tham. Ku s'kam, e di dhe zoti ja bajam. E a kërkoj shteti, që asë një qitër nuk i kërkoj. Shteti që mëse të rrli prapë për jashtë gocën, gocët, po më rritën. Ja më hedhe mu, më hedhe më përshemë. Puf, mien, ku da zhejma? U hiqa, vdiqa, puf, mi t'i shof, ma nuk i shof. U jam sët, jam së jom nesër. Dhe zi kam rëvallu me bërgjë, la si kam la bërgjë. Edhe vajzat 12 vjeçare kanë të vështirë që ta shohin nënën e tyre në këtë gjendje, ndërkohë që apelojnë për ndihmë nga institucionet. Vajzat i kanë të ndara dhe ëndrat e tyre, njëra do të bëhet mjeke e tjetra police, në mënyrë që të shërojnë e të mbrojnë nënën e tyre me të cilën jeta dhe fati nuk janë treguar bujare. Se kanë frikë sepse janë ca njerëz që nuk na dunë dhe na rrafin, na kërcënojnë. Unë dhe bëja shtetit me gjithë qefte e thoja, nëse ne kemi shpëtu shumë edhe kam dëshirë që të kemi një shtëpin tonë. Nuk kam hëngër bukë, vetëm kur martë të qëndra bukë dhe hajë, me mami dhe me motra. Vetëm atë janë? Po. Po e kam parë me sytë të mi. Qaja? Po, është të vështirë. Kërkoj vetëm një shtëpi. Kjo nuk është hera e parë te Eglantinës dhe vajzat e saj flen rrugëve, por rritja e tyre e frikson gruan se dikush do t'u ofrohet për t'i bërë keq.